Ndotë Zgjedhja është një prej poetëve më pranë shpirtrave njerëzor në poezinë shqipe bashkohore, apo siç e ka cilësuar një studues, poeti që ti me çdo varg ti bjer bukur tastierës së humanizmit. Ai këtë frymë dhe timbër të zërit të vet kur nuk urrek ta tradhtonte. Besnik i patundur i bindjeve dhe prirjeve të veta, si një orakull, ai vazhdoi të shkruajë deri në ditët e fundit me po atë sinqeritet që karakterizonte dhe me po atë cilëtërsi dhe sinqeritet që u shfaqe në fillim, që kur ishte një gjimnazist në Lezhë. Poezi e thellë e ndjerë, poezi në të cilën rrëfehet bota e njerëzit, intimiteti, marrëdhëniet njerëzore, madje edhe mesendet rreth rrotull. Ardhja e tij në letërsi shënoi disi rënien morale të shkëlqimit të improvisuar të poetëve që përbënin triumviratin monist të letërsisë. Ai në tërësinë e tij mbeti një poet i vërtet. Poezia e tij qytetare, ndryshe prej poezisë marciale të krerëve të letërsisë, kërkonte tek njeriu, tek përjetimi, tek intimiteti, tek ndjesitë e mira dhe të bukura. Ajo poezi u bë fort e dashur për lexuesit. Kushdo që e ka njohur poetin dhe poezitë e tij, e di mirë se ndot Zgjedhja, si më parë edhe më pas, mbeti poeti që shkroi poezi për botën shpirtërore të njerëzit, dhe vetë ai ishte dhe mbeti njeriu i përvuajtur, i thjesht, njeriu i vërtet, poeti me fytyrën e Jezu Krishtit në poezinë shqipe. Ajo fytyrë Krishti e mbuluar me një dhembje hyjnore, gjithmonë do të kujtohet diku pranë vendvarrimit të kryetrimit Gjergj Kastrioti, ku rinte me njerëz të thjeshtë, të cilët mbase nuk e dinin se ai ishte dhe mbetet një prej poetëve më në zë të letërsisë së sotme shqipe, zëri më njerëzor, zëri më i ndjeshëm.